Në Kosovë, grupe veprimtarësh dhe qytetarë parakaluan në përqendër të Prishtinës për të shënuar ditën botërore të përkujtimit të viktimave në trafikun rrugor. Vetëm gjatë periudhës janar-tetor të këtij viti, sipas policisë së Kosovës, në aksidente trafiku kanë humbur jetën 106 persona, një shifër kjo më e lartë se sa një vit më parë. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë atje, Leonat Shehu. Një parakalim në qendër të Prishtinës synon të sot që të tërheq vëmendjen për numrin e lartë të viktimave në aksidente trafiku. Parakalimi, që ishte pjesë e ditës botërore të përkujtimit të viktimave në trafikun rrugor, kishte për qëllim përkujtimin e jetëve të humbura në aksidentet rrugore dhe thirrje për siguri më të lartë në rrugë. Muhamet Krasniqi nga Këshilli Organizativ i Parakalimit tha se qëllimi i këtij organizimi është vetëdijësimi i qytetarëve dhe institucioneve për më shumë punë në parandalimin e aksidenteve në trafik. Ju falënderit pjesëmarrës së gjithë, besoj se kështu do t'i kontribuojmë sigurisë në rrugë dhe t'i detyrojmë të gjithë përfshi edhe institucionet tona, edhe qytetarët të jenë në funksion dhe në respektim të ligjit të plot, ndërsa institucionet të punojnë më efektshëm për të siguruar një siguri për gjithë pjesëmarrësit në rrugë. Në Kosovë, trafiku rrugor është ndryshuar në një ngashkëcime të mëdha për shkak të numrit të madh të aksidenteve. Specialistë të fushës thonë se aksidentet radhiten në mesin e shkaktarëve më të shpeshtë të vdekjeve në vend. Jeton Regjepaj nga policia e Kosovës thotë se gjatë muajve të fundit të shtritur numri personave që kanë humbur jetën në aksidente trafiku. Mund t'ju them që në bazë statistikave për periudhën kohore janar-tetor 2015 krahasuar me periudhën e njëjtë vitit të kaluar, kemi rritje të numrit të aksidenteve në përgjithësi, por kemi rritje të numrit të aksidenteve me persona të vdekur. Në periudhën janar-tetor 2015 kishëm 106 persona, do të thotë që humbën jetën, që i bie 3 më shumë se sa periudhën e njëjtë vitit të kaluar. Zoti Regjepi numëron disa nga shkaktarët kryesorë që çojnë deri tek aksidentet e rënda. Vazhdon të jetë do të tek kalimi i shpejtësisë si shkaktar kryesor dhe shkaktar tjerë do të tek kalimet e pasigurta dhe kyçet e pasigurta në komunikacionin rrugor, që i bie që shkaktar kryesor do të në gjitha këto aksidente po vazhdon të jetë faktori njeri. Policia thotë se në periudhën janar-tetor janë shqiptuar mbi 260.000 gjoba për shkelje në trafik, por specialistët thonë se ajo e vetme nuk mund të bëjë shumë dhe te kalimi situatës kërkon një qasje gjithë përfshirëse. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.